Kërkesa e sapo parashtruar i ngjan kërkesës së një udhëtari që ka humbur trenin një javë më parë dhe vjen pas një jave dhe thot dua të hipi në trenin që kam humbur para një jave. Ndërkohë që ky është një proces i cili nuk mund të kthehet mbrapsht, për shkak se ky diskutim mund të ishte bërë në këtë sallë një javë më parë, kur për ironi të fatit të kërkuesit, ky kuvend u gjend para dy situatave pothuajse të ngjashme. Kishte një komision të posaçëm për reformën zgjedhore dhe një komision të posaçëm për reformën administrative territoriale. Bazuar në të njëjtën formë vendimi dhe ju lutem edhe për kulturë, kur citoni vendimet, duhet i citoni të dyja vendimet, sepse kemi vendimin 75, por kemi edhe vendimin 78, kur amenduam ngritjen e komisionit për t'i dhënë mundësinë e vetos teçes tuaj në komision. Në rastin e komisionit posaçëm të reformës zgjedhore, kishim një kërkesë nga të dy bashkëkryetarët të firmosur dhe votuar me konsensus, edhe pse ju nuk ishin në sallë. Edhe pse ju nuk ishin në konferencë kryetarëve. Në rastin tjetër nuk kishim një kërkesë nga të dy bashkëkryetarët, siç e kemi te vendimi 78, dhe sot gjendemi para një kërkese që ka ardhur nga njëri nga bashkëkryetarët i përcaktuar në vendimin 75, kur në fakt në vendimin 78 kërkohet që duhet vi nga të dy bashkëkryetarët. Megjithatë, unë besoj që të gjithë e dim fare mirë, sot ne jemi përgatitur për të dëgjuar gjetjet. Dhe këtë diskutim e kemi bërë një javë më parë në seancë plenare, e kemi bërë para 3 ditësh përsëri në seancë plenare, dhe gjithë Shqipëria e di që sot Kuvendi i Shqipërisë do të dëgjojë nga dy grupimet, grupi i mazhorancës, por dhe grupi i opozitës, edhe pse në rastin fjalën komision jemi 8-8, do të dëgjojmë gjetjet. Dhe një gjë për qytetarët, kjo nuk do të thotë që sot do të miratohet reforma e re administrative e territoriale. Sot do të dëgjojnë gjetjet, dhe më pas të gjitha palët politike, madje edhe çdo deputet nëse do, mund të vijë me propozime të veta sa i përket, por ky komision nuk mund të ringjallet më, e ka mbaruar mandatin e vet. Nëse do të kishte qenë kaq serioz me antarët e Partisë Demokratike, me pushtetin vendor, nuk kishit munguar në datë 16, kishit ardhur në datë 16, e kishim diskutuar, nuk kemi sot ende një arsye përse keni munguar në datë 16, prandaj treni orës 7:05 ka ikur, ju e keni humbur trenin, bilet tjetër nuk ka, kështu që ju ftoj me mirësi të dëgjojmë të dy bashkëkryetarët, koha pa limit, në kuptimin si e ka rregulloria, edhe të shkojmë përpara se sot kemi dhe plot çështje të tjera. Shumë faleminderit, vota jon kundër kërkesës për zgjatjen e një afati që ka skaduar dhe nuk mund ta shkelim rregulloren. Faleminderit.